E, përshëndetje miqtë e misionit ton Pit Stop, si që shifni mbrapa me, është një pamje lezeshme, sepse jemi në Prishtinë, jemi në një vënd ku të knajsh zemrën kur vjen këtu, neve knajshemi shumë me qunat e ekipit, sepse ja kalujem bukur edhe në bas intervistave, por s'kemi ardhë për të knajsh, kemi ardhë edhe për pak punë, afër meje, kam një gocë që përbën namin lartë dhe poshtë në për rjetët sociale, në për ekrane, në për kështu gjërash, afër meje është Ana Rustevi. Ana, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se na keni ardhë në Prishtinë, edhe pa tjetër edhe kjo është knaqësi. Punë, ma të lezeshme, se me punu në media nuk ka fare. Të dy këshu themi se nga që jemi mësu në base, por ka dhe njërë se e ka një qikë në vështirë dhe pjesën. Pa tjetër, kritë kemi pas të vështirë, edhe onë sa arroj kur kom dalë para kamere, prej sikleti, filloja me qirë se zdisha me i për cilë, të ishim për cilë i drita të kamera. Sot me ndoj që kamera të për cilë ti. E vërtet është kë pjesa, po të dy e na vesh me dzeza sot, koa është pak e nxime, që këshu mirë është. Krejt zi, zimt, on e urej vjeshtën, heq se du. Po dhe e bëjmë barë në ekran. Pa tjetër, gjithë një. Ana, ke bëj një pushim gogjat, gjatë shifnim në përë, se tani Instagrami është një media në vete, u do? Pa tjetër. Normale, lartë e poshtë ashtë kjo Ana, pas ka kap një 1 milion euro. A jo, asë në herë, asë nuk e kom qënim, bile. Shko Milano, shko Greqi, shko Ani. Po, normal, jo çdo kush i ka mundësit, pastaj edhe për me u thuë, për me ndë Milanon apo edhe në Barcelonë që kom qenë, për shemblë neve Spanja nuk na nje, edhe unë kam faktë... Po ti si kaloje? Po tani, unë jam 50% jam nga Tetova, 50% nga Prishtina. Kjo është lajmë, kjo është lajmë. Asë njeri se di që Ana ka një përqindjet lezeshme anë nga Tetova, që i bënë edhe? Majrë me majrë, që po këna qëmi. Tani, do me thonë, ti paske pa shafor, tani nga lagja jonë, pra, ne ka loga. A, di që kam tha baba, se që isha në Greqi, dhe kisha dy dy që isha këty prej Greqis, e dhe tash po ikja në Milano, tash qysh me i tregu babës që po shkoj prapë në pushim, e dhe fillova me... Ishe vet, apo jo, në Milano? Jo, si isha vet, ta më më vuna. Me në i shoqe? Ana Isan. Ha? Ana Isan, kishte? Ana Isan. Kishte. E njofi më të qëmëni në vejë? Dretë. E tani, jo, të rëjë për babi tash. Edhe babi, diri vonë. E di babi për atë qëmënit? A, për shosë se edhe në qështë. Prej një qëmëna pas taj se rekomendë. Edhe kërë e krivi babi telefonatën, të da se më du me lidhe pasaportën. I thash, dëgjoj, thash, se thash, babi thash e kam nga Tetova edhe ne jemi rritë në shpi me dy dialekte. Mami Prishtinës, babi Tetovës, sërë flasim me babi, ngrë flasim me dialektin si që fleta i. Edhe unë i them, dhe gjo, diri të djelen nuk jam në shtëpi. Si nuk jenë në shtëpi? I thash po shkojnë në Milano. Në Milano, në Itali. Ti saj, a, dhe ta shko që i thatë pasaportën. Në me thëmë, babi që e ka fajtori për pasaportën, që shkojnë ti lartë dhe poshtë, ha? Po, që me vo. Tani, kë futbolist. Po ku e dje? Kush përmend diçun tani këto? Ti. Unë, më përmend diçun. Unë ashtu dëgjova. Ça ha për shkakun? Në Milano ku mangër pasta tongo. Ça pasta është gnocchi? Çere, jo nuk i du gnocchi, çon po për shembull penne të spaghet kreti ha, krej. Do të unë them që na sbrumi është kur tek çështë popullit. Po flia, flia. Në të tovë kom që para disa ditëve me të cimatë. I bën ti? Jo, në flisë bëj. I bëj tjera të po fli nuk e bëj. I blen? Gjive, blen, sepse e bëhet në saqë. Ka disa që e bëj në furë, shpe, po... Nuk dela që si që duhet? Po, kur ja ke dorën dele, edhe ajo e mirë, po përderi sa po ka gra edhe vende, ku sot po i bëjnë shumë mirë dhe po e ke mundësin me e porosit me e marë, me tarë dërin dirë të shpisë. Tani nga gjitha këto vënde që pe, kush pëlqeo më shumë? Nga kush? Greqia, Italia. Nga uthimet. Barcelona është hera e 5 që shkoj. Unë jam e dashuru me në qytet. Tani, i kisha marrë teshat edhe kisha shku, besëm. E pëlqen shumë? Shumë më pëlqen, është shumë qytet pozitiv, energjia, ushqimi, populli, natyra, pastaj vetë edhe arkitektura e Barcelonës është shumë e bukur. Mu nuk më pëlqen, thashtë nuk më pëlqen vjeshta. Unë nuk e du këtë matë të zymë, tani. Kje që djel? Djel, djel. Adi më thamë, vera, një fustan, një parë papuqe, edhe këtë vera në deti. Tani, do e vazhdojmë intervjisën me nëjë vend bukur, më ke thënë që ke rezervuar një vend, dhe zecë. Ta ka rezervu, sepse kur më te që intervjisën ta vazhdojmë në një lokal, unë thashë pëse më të shkojmë të lokali ku unë aty ri, edhe shumë simpatik. Falim derit, më kuptonë mua, se kur një prezentu të shkojnë në një vend tjetër, duhet të ndimosh pak
me scout location. Kështu që ma një përvini edhe ju herave tjera, ose audienca e shkupit që po në shep, se jo do t'a di një vend këtu në Prishtin, ku mund t'a pi një kafe, apo një pi një kafe. Pa tjetër. Ana, erdhët vendi bukur. Qa, po me sa i vogullë më brenda, po shumë simpatik. Në ke gjithë vend bukur, në ke gjithë. Pas taj vjetë e bonon shumë si një, si botanik duke da, o shumë gjelbrim, si një kopë si gjelbrim. Tani, Prishtinës i mungën gjelbrimi, kur vjen këtu të duke... Tani, këtë kryetari i ri, do e bëj me gjelbrim, apo? Qa, ka bu këto, këtu të ashtë të këshirën që apo bëndi një kërë. Mirë, tani do e ta shovim, tani kush do fitoj, nuk e tim kush do fitoj. Si dhjet, po dhe. Mirë, tash isha do jo a bon gjithë brim, se... Krejt një apin që të premtime, edhe në fund kur gjë heq. Si puna burave. Ah! Apo jo? Se di varët. Edhe gratis, so ja të ima. Valoj, zbën me hi në një thes. As femrat, as moshkujt, po. Shumë politikane, nuk e dim se kam një përshtype që ti mund bëhesh politikanë e mirë. Sot ma shkruvi njeni në Instagram një fans të ty të kisha botha presidente. Jo, unë jam jashtë politikës, apolitikë. Si puna ime. Intereson. Pëm ne i gjo me hongër, me pime. I kam detyrat e shpisë, i kam detyrat e mija të punës, i kam jetën time, i kam... Ja, e kam këtë këtu që përna e bërë pijën. Ma kanë lënë thatë të tavolinën, po e bërë në qunit. Meritoni, se folim shparë, meriton, qa bërë? Mentori. Falë, mentori. Se dim se me meriton ato. A di shfar emri ko? Mentor. Si a di shfar, dhe ta tregoj një batut një kështu për publikon. Se me qenë se në rrim këtu edhe ditën edhe natën, se është veni ma i mire. Edhe vjen kamaritë të dojohan, që a kime pison të. Edhe kjo është, e ka emrin Jungle Bird. Edhe në thesha Jungle, Lion, Tiger, Jungle Bird. Pije shumë e lezeqme. Êshtë e mirë, ha? Êshtë e ëmbën. Nuk... Êshtë verore. Êshtë verore. Se i ku vera, po... Nga kapi qik dimre ta një paskate. Po, po, nuk o lije që është verore pijet edhe gjatë dimre. Edhe është përbëhet për gjinit, aperollit, tjeman. Ku që pinë këtë zakonisht? Apo gjithë, edhe femrat dhe me? Edhe femrat dhe me ishkë. Êshtë pija preferu me jaka që dhe ashtë të. Mentor. Lumë që ndurë. Një po përshin mirë. Stajlata vëllinën takë. Mirë se në keni orë në Prishtina. Mirë se të gjitha. Faleminderit. Mirë papame sot. Edhe, kur e morën veshi edhe gjyse jona ane. Gjyse jona. Edhe unë jam gjyse i rogë, gjyse jam për shkupjarë. Po të një dollën për zimë gjithë. Provoja. Provoja. Shumë mirë që ka. Imagino sa reklami bënë Ana pjesë, imagino ta kishte bo vetë sa do i bënde. Dukesh ta mamë, nga që ke për dhe këshu emisionesh, a? Në kuzhinën, a me gjona. Aj, du kuzhinën, shumë. Në trego pak për karantinën. Dhe dhe diçka që në Instagram ke për namin karantinë. Karantina, kur nuk e kam imaginu që ka me ardhë një ko që ne do të mbyllemi. Edhe tre muj me mbyll mund shpe, ose... Me umbyll nëzë të qenje njerëzore ka qenë shumë e fështirë, ka njerëz që kanë ra edhe në depresion, kanë diku shumë keqë. Të dikush kanë diku edhe pozitivisht, se ka si familje që si jënë po me zvepi. Karantina i ka bashku po, karantina ka pas edhe ndarje. E tjerë, karantina ime ka qenë ushtrime me një trajner, me visori, në përfusha, edhe kam gatu gjithë dit, bashkë me mu kanë gatu edhe atë të tjere që kanë qenë karantinë. Që gatu e për shumë? Gjithë shka, drekat, ëmbëlsira, njerë njetë kësha bo torte, ta mamë në pande shpanë që shbot, edhe një 2-3 herë e pregadita. Besëm se kam të në shumë një intervista, një ëmbëlsir me vishnje që e kom ajo ka shku viral mbi 100 herë më është bët tag në Instagram. 100 veta ma kam bët tag. Tër të tag që jam bërë, do na e bësh në jera të ëmbëlsirë në vim nga shkupi të ajmë? Pa tjetër, me shumë këna që jove që ëmbëlsim, po prej ushqimit pjatës parë, dhere në... E mba fjallën? Unë e mbaj fjallën. Jo, unë që ka të me realizoj. Pa tjetër. Do ajmë në e gjotë. Tani përveç kësajt që bërë ëmbëlsirës e gjithë të gjëra tjera në Instagramin tënë, me ndove ta zhvidhosh pak më shumë, bësh edhe në e liber, pëse jo? Unë jëmë largë librit, por e mirë që përmende librin, sepse 2018 që në 2019 ka qenë për mu shumë intenzive me gatesat të thjeshta, me gatesat populore që jemi rritë, me oriz, me patatën, me specin, me dolmën, me sarmën,
edhe jam çudit se shumë femra që jetojnë edhe jashtë, edhe në Zvicër, në Gjermani, më shkruanin like, pse nuk po bën emision kuzhina, pse nuk po shkruan një libër. Nuk e di, më erdhi një ide që thash, hej, ti je gazetare, ti je moderatore, ti je kuzhinjere, pse atë mos ta bëj edhe në një emision. Edhe erdhi ide shija anës, u karantinum, pas po unë ushtu projekti, përfundova në pasion e profesion, tani do të ketë risi, do të avëjmë edhe shijen e anës. Do me thënë do vi? Do të vi. Si do vi format? Formatin o shumë herët, me rëndësi, unë do gatuaj, ti do hash. Do vi dhe unë taj aty? Po ti do hash, thash. Base do vi kam në edhi taj kam aty. Po dhe? Do jetë me të ftuar? Pa tjetër. Po s'po zbuloj kur gjo, me rëndësi, ideja ime është që në ekranet tona, në trojet shqiptare, cili recetat të cilat nuk janë pregaditur asë njëherë, musakën e dim krejt, ju të një musaka atje në Shqipëri, edhe patate me mishë blumë në furë, një sos të barë që ja bënë, unë nuk du këto receta, ndoshta do të cjeli diçka, por do të tentoj të cjeli receta pjatat të cilat si kemi gatuar dhe rritë më tani në për ekrane tona, të jetë një risi në tryezën tonë, unë të them, shef kuzhine nuk ja, por kushdo që i ka provu recetat e mija, felë, bravo, bravo, kur vinë shoqët une, thëm, boftë mirë edhe e presë. A e mirë? No comment, gëzona shumë. Dhe me thënë, busqeshja dhe motivi një kuzhinjeri është kur e shef jatë më bosh. E, imaginojë të ashti njerëzit, fansat në Instagram i kam besu anës me një fotografi, me një video, kanë shku, kanë bli produkte ushqimore hargjë, jonë hargju, edhe në fund kanë dollë shumë të knaqëna. Kjo është e bukur kur dikush të beson nga ekranin, nga fotografia, pa të taku asë njerë dhe pa e provu asë njerë pjatën. Ana, përves gjitha këtyre gjërave që ke bërë, do bësh, ti gjithashtu dhe verës bërë një mision me tëftuar në Ulqin. Po. Tani, nga gjitha të tëftuar që kishe edhe të njohër, kush ka qënë me i vështiri për të managjuar? Ka pas në një rast specifik? Unë kam pas shumë fat me këtë projekt. Ky projekt erdi rapta për mu, nuk e prisja. Dhe aje e për tash jo s'jam, sepse... Unë e du verën, unë e du detin, edhe nuk dësha me i lidhë kam, po jo ka qenë një projekt që kemi gjiru 6 dit në Ulqin, kemi shku me 31 maj dhe me datën 6 qërshor kam përfundu gjitha gjirimet, e kam njëtë dhe rolin e gazetarës pas shumë viteve, sepse kur kemi bisedu me ekipën, unë i kam thonë në duhet një gazetare, atyri ju ka hy këtu, ju ka dalë këtu, edhe në dit kemi gjiru 2 storje dhe 2 emisione. Para se me dati me i fështiri, po du me thonë që kemi pas shumë fatë, sepse ti kur je në Shkup dhe unë kur jam në Prishtin, din me ndodhë që last minute me thonë musafiri, më vjen kesh do të anullaje në. E, njerëzit kam bo kilometra, nga Shqipria e nga Kosova, dhe asni musafir nuk më ka dështu, ka qenë fatë. Asni s'ka qeni i fështirë, se cili ka qeni letë. Ka njerë është taj stresi, kur s'ke përvoj me ndo një musafir, se ke taku as njëherë, thu, që shka me dalë. Gjithë shka ka qenë with the flow, shumë spontane, shumë e bukur, zëmos Florin e Portokalit kërkëm pas. Lali, qëfar të bëj? Tash kam një ide. Unë nisi nga plazha, ti futësh edhe të bësh policin. Edhe të putu me falenderu publikisht se gjitha role që ja kam kërku pa hezitim, sepse aje shumë i vështirë në intervista, nuk i luan rolet, të unë krejt rolet i ka lujtë edhe ka qenë një intervjist shumë e këndshme që po marë feedback. Me krejt kanë qenë pëlqyme dhe të klikume sepse të njësësht një projekt, rap-tap, pa marketing, pa kur gjo, po vjen një projekt veror dhe me u bo qaq viral si emër, njerëzit me të, a, peshku jartë, ti e peshku jartë, isha në mishtore. A i thoni mishtore ju? Mishtore. Te kasapi. Te kasapi, edhe krejt jetën e blejma aty mish, edhe më tha, koj, shike, tha, tre, muj, tha, e kje knoqë në qenë filova me qesh. Dhe shjo, vetë 6 ditë kom qenë. Nuk e di njerëzit, normal, nuk e di se... Se mendoj që gjithë verës i atje edhin, edhe... Po jo, në edhe ashtu gjithë verës jem rotullu, po jo në qenë. E kuptoj. Tani, më trego, unë di që ke një rast interesant me protezën të ndë. Êshtë bërë virale. Më trego pak më shumë se ca njërës në base e kanë marë edhe pak si për tërës edhe nuk e kanë kuptuar edhe mirë. Unë s'pedisha që qenë ka bërë virale, po okej. Njërë kur si di gjërat,
Po dhe, kur kom hy në vitin 2012 në këtë vënd, unë atë ko kisha fikse protezën, edhe unë isha veç gazetare tereni që kisha fillu para këtë vës në Klan si gazetare. Më pëlqente shumë tereni. Edhe nuk shkon 2 muaj, më thanë do futesh në mëngjes. Edhe unë kom qenë shumë cool. Unë halojëm cool, po tash veshi edhe take, për shembull unë gjatë ditës kur dal nuk veshi take, po sot shka ku intervistës, hajta është bëhem pak ma, sepse unë e dal gjithmonë në të rafsht, aja duroj, edhe në atë kohë me patika, me farmerka, too cool për TV, si do mos për emision mëngjesit, sepse emisioni mëngjesit e donat energjin pozitive, por do shtisht më serioze. Kur unë futem në intervistat e 2012-13 në YouTube, më duket vetja më plak atëherë se tash, se ke qenë shumë ma e re edhe t'kam veshën take, është do është më po gru para kohë. Edhe unë i them drejtorisht së flakës, si po më futni mu në emision mëngjes, unë kam fikse për qako lidhje, se flaka është shumë kula, qako lidhje ta që ta bosh moderatorja e parë me proteza. Po unë si kom pas ish kompleks protezat. Unë e pa probleme edhe në diskotekë kur kom dalë, unë e kom qesh, se po të qena i marsh, ku diqka, këtë më dojshin, halal të kopë që s'po të vjen turp, që apëse me marë turp, po, a beson që kur i kam hek, publiku t'i kanë mungu protezat. Ja këtë të të them, edhe mu m'kanë mungu, se m'kanë dejtë shumë bukur. Bling, shumë cool. E, s'ka prap. Mund t'i vësh për sport? E, jo, për sport, së më shkan, se kam stilin. Kisha qenë këngëtare, kisha nuna i klipa t'i qka, po. Ana, në Instagram, atë nga të smojnë? Tash, qëtë ditë ti merë qindra, shumë mesajë, unë marë shumë mesajë. Po unë marë dhe prej gjinik spemrore të cilat, po hapim fake accounts. Shpesh din femna me shoh femnë. Nga kjo i rriton. Ka ndodhë. Komplimente marë shumë prej femrave, marë shumë prej grave, marë shumë prej nanave. Për shembull, qka më ka ndodhë është, dy nana deri tash, më kanë shkru, edhe kanë tregu dashni për mu, kanë thonë, a e din që vajzën time kanë pakzu me emrin tënë, qka kuteje. Wow, s'ka ma mirë. Ose, një ditë më tha një takova një ish kolege, gazetare, oj, onë tha, po më vjen shumë mirë, tha, ku ke arrit, ishtë pafsha ma nalë, ishala tha vajza e më botë si ti. A ka kompliment më të mirë? E sa i përket anës mashkullore, po. Ka. Qëre, komplimentet janë gjithmonë bukra. Por në momenti kur ato shkojnë në njërë perverze, sepse ka loj-loj njerëz, ka loj-loj njerëz, a kur e kalujnë... Por dikush mund shkruj duke është bukur, normalisht. Është e mirë, por ka edhe prej atyri që pasaj atë bukurën e shëmtojnë në mesaje, por nuk më bëjmë për shtypje, shqyqyrë po eksiston së taj bloku në Instagram, sepse së fundi e ka bë Instagram, sepse ka njëri që s'kupton të ofendon, të ose të ngacmon, sepse ka dhe ngacmime seksuale, dhe më tonë, me fjallë të ndryshme, që janë të randa këto, ata njerë, sepse ndështë ati kush që më ka ngacmu, ose dikë tjetër, po në shetë tani, më starojnë që sot shumë let e gjejmë kush është aji, dhe përfundon në policim pranga, këto janë dënime... Ando dhërë diçka e tjilë? Dikush që është fiksuar mbaste? Po e kam pas një fiksim, disa mujsa që hapi faqe në emrin tim publik në Facebook e sponsorizonte, a i nuk bënte asë gjë keq, veç fotografit e mija, shtim të para, mërshin komendit... E gjetët? E kam gjetë e krejt, ja kam gjetë një familjar, i kam thonë i thua i të mbyllo se mos shkoj puna në polici, sepse nuk bëhet mirë, edhe umbylla jo faqe, mirë pa i person një kogjat më ka ngacmu shumë keq në rjetët sociale. E sa që fillova me u shqetsu shumë, edhe në tepër më ka shqetsu, kom pas edhe ankë dhe prej ati personi. Sot shqyqyrë Instagrami e ka, përshama mund të fëse ti më gacmon, kur ta bëj blog, ti ke mundësi me atë faqen tjetër. Po tani Instagrami ta jepë, blog Filan Fisteku and other accounts që a i hapë në të ardhman. Dhe me thonë edhe rjetët sociale, po i din që pëndodhin këto gjana, edhe është marë një siguri pak me ma, dhe kështu që kujdesit thamë vajzave të reja që mos mashtrohen, sepse si kur dikur që ka egzistu Mirce në atë kocë ka pas as foto, as kur gjo një emër se ke dit nga vjen, sot bashtu edhe të se përdor fotografi edhe s'gjana tjera, përbes më nëtë më ardhërit e një njëjarit që zdo në me dashtë kërkush me, sepse shumë atlete kanë vajzat e reja me u mashtru,
ndoshta e lojnë takimin me djalin, del krejt dikush tjetër e mund vjen edhe deri te dhunime, sinqerisht. Sidomos kohën e rrjeteve sociale është bërë me vërtet e vështirë. Sot kemi shumë frustrim. Sot është një frustrim i madh i gjinisë mas shkullore në trojë shqiptare, jo veç në Kosovë, Shqipëria jo ndodhe dhe në Macedoni. Nuk e di pse, por janë shumë të undë, më falë shprejhje, janë të zdi. Do me thonë, më ka rastis, kom dollë në logje me ble buku ose diçka, kom qenë shumë thjesht më në trener ka, ka ndodhë nështë ta një 70 vjeqara, ka nga cmu. Me një fjallë, me një shikim, ajo është shumë e rëndë. Zdo mos prej një moshe shumë të shtyme. Me ndonë të gjë. Na një mund zotë. Tali me kajsh, sepse unë... Jo, nuk është puna se o zjatë shumë, por mos të lem një shi e tidhur edhe për ata që na shohen, që mos mendojnë vetëm për keq. Jo, po ma një pytje pra, hajde pozitive. Pozitive. Hajde, pytje, ta përfundim me pozitivitet. Fli Kosove, apo groshet e tove? Fli Kosove, unë e i të du groshën pasullit, babës i gatuj, më vjen keq, po... Mërfitet babës e të tova? Jo, ati ja bëj, a e hanë sot një pjatë, e hanë edhe nesër ma një pjatën tjetër, pjatën e tretë e kam frisë, kur ndo një ditë nuk jam në shpi, jam e zënë, e nëzirë jatë, edhe më thotë, këte e ke nëzirë nga frizi, okej, se e do në taze. E, po atërë, në fund fare, të mbaroj me një panakota, a e më një panakota edhe të alim e mbëlsirë, të porosisim të dy edhe të mbydhim asë me groshën e Tetovës, asë me flijën e Kosovës. Jo për gjë, po flija do shumë punë, groshën sa të në i sjedhën. Dhe grosha e mirë bot ka dalë-dale, nuk zhjetë. Panakotën gati e kanë këta quna, tu. E ajmë në i panakota, gëzuar dhe falimderi që ishe pjesë emisionit. Falimderi dhe juve që respektut, edhe shumë suksese, edhe përshëndes krejt Macedonin, krejt Shqiptarët ka do që na ka ndjek edhe po na shojnë. Edhe kur të kesh në i gjithë tjetër bukur, të vinë përsërin Prishtinë. Tjetër, ju presë. Falimderi. Hej, përshëndetje gjithve, unë jam Nica dhe sot është paraqitja ime e parë për Klan Maqedoni. Sot kam ardhë në qytetin e Prishtinës dhe do të bëjmë një lojë. Ti pyesim të rinë se çfarë ka në historikun e tyre në Google dhe kush do të tregoj, do të fitoj 5 euro. Si do të shkoj kjo? Hajde shojmë. Përshëndetje, doni mi fitu 5 euro. Faleminderit shumë, jam fort bukur pak. Okej, s'ka problem. Përshëndetje. Po dojnë. Përshëndetje, një lojsh për bluze, shpejt. Nuk po din me folë shqipta. Përshëndetje, mund të abojmë shpejt një lojsh për bluze? Po, jëm përgut më falë. Shpejt, shumë shpejt është. Na tregoni qëfar keni në historikun tuaj në Google Search, dhe nëse na tregoni, 5 euro du t'i fitoni. O, më falë, s'pojë. Okej, ditën e mirë. Jo. Shofim edhe pak. Mirita, ta bëjmë një lojsh për bluse. Përshëndetje, ta bëjmë një lojsh për bluse shpejt. Trej, mle. Nëse nga të regon një historikun tuj, që ka keni bo search në Google herën e fundit, keni me fitu 5 euro. Oke. Ajta shohim. Shpresojmë që i keni fshi, se në që zbonë mi po. Këm post në Wikipedia. Oke, të search ja mund t'hym? Po. Të kamera, ju lutem. Safari. Që e kamera? Search, Google search. Këtu? History? Sko. Nuk pas ka... Okej, falim diri që urno 5 euro i keni
nga klani i Maqedonisë. Faleminderit shumë, miru bashi. Tash kërkojmë dikon tjetër. A don dikush mi fitu 5 euro? Përshëndetje, ta bëjmë një lojë shpërblyese shpejt. Hajde, bon. Nëse mund ta shohim historikun në Google Search, çfarë keni kërku recently, për herë të fundit, dhe nëse na tregoni te kamera, do të fitoni 5 euro. E kam kërku këtë serialin e ri që është në Netflix, Squid Game. Okej. Dhe tjetër? Po nëse e tregon, i fiton 5 euro. Shpresojmë që i keni fshi sana që s'bën mi po. E kam gjithë e moj në inkognito për që ato nuk del. A nuk del? Ok, më vjen keq. Faleminderit shumë, miru pafshim. Vazhdojmë, kërkojmë dikon tjetër. Përshëndetje, mund ta bëjmë shpejt një lojë shpërblyese. Edhe një herë? Një lojë shpërblyese ta bëjmë shpejt. Ju bie telefoni? Ja, falë. Ok, miru pafshim. Ta gjejmë dikën tjetër që donë me i fitu 5 euro. Përshëndetje, mund të abëjmë një lojsh për blyste shumë shpejt? Por në ne. Me nga tregu, qka kini kërku për hertë fundit në internet? Dhe nëse nga tregon telefonin të kamera, i fiton 5 euro. Por beshtë në kom telefon eqë. Ski telefon? Hiqë, ja. S'po qysh mirë është veshë me familjen? Të shë të rrimë bashkë, folën bashkë. Shumë mirë. Okej. Okay. Shumë interesën të telefon eqë. Okej, faleminderit, miru pafshim. Përshëndetje, ta bëjmë shpejt një lojsh për blyse? Bëne, bëne do. A keni telefon? Po. E nëse nga të regon, search historin. Pra, qka keni kërku së fundmi në telefon, ne i fiton 5 euro. 5 euro. Nuk i pas ka fshi sendet që nuk duhet mi pa. Të kërkojmë dikon tjetër. Përshëndetja, mund të apojmë shpejt një lojsh për bluse? Ora. Të nga tregoni, qka keni kërku së fundmi në historikun tuaj në internet prej në telefon, dhe nëse nga tregon, i fiton 5 euro. Po që me të s'kom nevoj për shë problemet të shëndetin të kemi ma shumë ti. As mundinu me nga tregu? E, kalim që mirë. Falim dirit. Ta apojmë shpejt një lojsh për bluse? 50 euro. Me 5 euro, fillimi, starti. Nëse nga tregoni historikun tuaj në telefon, qka keni kërku në internet së fundmi dhe do t'i fitoni 5 euro? Internet, po s'di vëlla që kam shkru. Qka keni kërku? Nga tregoni? Kam kërku me shku në Turki. Me shku në Turki, asi keni kryu ende pushimet, a? Ok, nga tregoni telefonin në kamerë dhe do t'i fitoni 5 euro. Shpo du me fitu ishë pasar, vishë po drëgoj qarë, së shpojmë gush për pasar, vishë. Prishtina e bukur me njerës shumë të bukur, po kërkush s'po dërë me fitu pare. Ta bëjmë një loj shpërblyse shpejt. A mundeni me nga tregu qka keni kërku së fundmi në histori në Google Search? Dhe nëse nga tregoni? Po, me. Isha Allah i kefshi, senet që zbërmi po. Ja, ja, nuk jena senet që zbërmi po. Po vjen i rafitimi 5 eurove. Qe? Ta shuhim? Këjta, po? Lezoj, pak lezoj, Da Vinci? Da Vinci në këmë qyëm. Okej. Dhe shkallbin kushti jonë, ku ku një ri. Nice! Filma një sekatër, qështë. Ale të veç. Jemi nga Klan Maqedonia, shkojnë 5 euro për. Emrin si e keni? Lirë, lirë balata. Falim dirit shumë, miru pafshim. Kaloni mirë. Ju visën.